Në Bayern i rezikon të dalë pa trofe këtë sezon nëse fiton. Po, shkurt, Naim, po. Në fakt, mendimin e Regjis dua pak notat të përballja Bayern City. Po, Naim, mund ta dëgjosh. Vetëm një vetëm. Pyetja e përmendim në fillim të diskutimit kur tha që City të ndodhë shumë rrallë me nëse me pas posedimin. Unë mendoj që këtu ka qenë taktika e Guardiolës me posedim nuk ka arritë deri më tani pas suksesin që ka pas më herë. Qofse do të naimin të këtë Enrico qofse ka pak kohë, qofse të bëjë një analizë teknike, është vërtet kjo që sapo tha, sepse mënyra që Manchester City le të gjithë kohën Bayern ta organizonte lojën dhe momentet më decisive të Bayernit, momentet sulmonte, kjo ishte ajo pika që Guardiola ka bën ndryshe. Nuk ishte Manchester City ekipi që ishte gjithë kohës topin zotrim, po ja lan Bayernit edhe nga po ta veshre nga i menaxhimi lojës që bëri Bayerni topi të gjithë kohës Manchester City mund kishte shënuar dhe më shumë se 2-3 gole, sepse në 2-3 ka kap kundrasum, 2-3 ka nga buqë në mërëjtë si me vërterin, dhe mund kjo ishte e se, pika tek, që ndryshoj. Tek City nuk ishte mundësi Bayerni përshënuar, ndërko, birja vetëm ditë shka, e gjithë fytyra, e gjithë panorama e kësa, ndeshje është Dayot Upamecano, që ishte një mbrojtës më tepër se amator, me notën 2 i vlerësuar edhe nga build 2 nga 10. Dhe unë mendoj se vetëm Upamecano ishte ai që ka të pak në një farë mënyre i ka falur deri diku 2 gola Manchester City me ato gabimet e ti amatoreske. Si pas mendimi tim, mund ta përfundosh të për të folur pak edhe për Interi në një ndeshje që mund të themi i çonte gjysmë finale. Unë duke qenë futbollist vetë, nuk mendoj se një sportist të jetë pumbjen apo të jetë fitoren, sepse nuk kemi një sport individual si tenisi apo ku diun si pingpongu që ti e ke ndoshtë një vetë. Ta thash, kjo vitet gjatë gjithë kohës, sepse si që një sam fillim, Bayerni fillon të akrejon të lojnë që nga poshtë. Momenti që një letar që të kanë, që nuk e ka në nivelin e vetë që të bëj këtë loj futbolit, duke pa dhe Sommerin që ka bon shpesh me këmë, ka ndodhë dhe ndeshe me Parisin që e shpëtoj De Ligt, mendoj që kjo ishte zgjedhja e gabuar e trajnerit të Bayernit. Tani nuk mendoj që një individ të shkaktoj një umje për një ekip, se për mund si sportist nuk do ishte korekte të thoja. Po pati ndikim të drejt për drejt, Birja, tani të flasim për Upamecano me notën 2, është pak... Enrico, pa tjetër që një të çaloj nga akla e zinxhirit, do kesh probleme se është më së normale, sepse kjo parne funksionon në grup, do tjetër 11, që të 11 e në fakti që ve notën 2 e i bi që ke qenë në posh mesatarës fare, as në mesatarë, po posh mesatarës. Kjo gjëndi kojë ndaj, taj dhe ndjeshe shkojnë në të lojë rezultatit, për nuk besoj se ishte zdoj gjë faji Upamecanos që shkojnë ndjeshe e bajnë dhe shtu.